Studiuesit kanë kërkuar prej kohësh një mënyrë për të çuar jetën në planetin Mars dhe një zbulim i ri shkencor mund ta bëjë këtë realitet. Një ekip shkencëtarësh kanë propozuar një mënyrë inovative për të ngrohur planetin e kuq. Ata propozuan injektimin e sasive të mëdha të plurit marsian në atmosferë për të përmirësuar aftësinë e tij për të kapur nxehtësinë, ashtu siç bëjnë avujt e ujit dhe dioksidi karbonit në tokë. Lëshimi rreth 10 litra pluri në sekond që do të përbëhet nga hekur dhe alumin, për të paktën një dekadë mund të ngroh planetin nga -65 në 30 gradë Celsius. Qasja e studiuesve bazohet në fakt në të njëjtin mekanizëm atmosferik që po nxit ndryshimin e klimës në tokë, efekti serr. Aktualisht atmosfera e Marsit është aq e hollë sa nxehtësia e diellit ikën lehtësisht nga sipërfaqja e planetit. Për masa mikroskopike dhe forma sferike e plurit marsian nuk i mundsojnë thithjen e rrezatimit ose reflektimin e nxehtësisë përsëri në sipërfaqe, por ekipi hulumtues beson se ata mund të përdorin hekurin dhe aluminin në pluhur për të vendosur grimca 9 mikrometër të gjata, gati 2 herë më të mëdha se një grimcë pluhuri marsiane. Kjo qasje do të kërkonte rreth 2 milion tonë grimca në vit, por prodhimi i tyre do të ishte relativisht i lehtë sepse përbërësit janë pikërisht në Mars. Strategjia do të kërkojë disa dekada, por duket më e lehtë dhe logjike se çdo ide tjetër e propozuar deri më tani. Ngroja e Marsit do të ishte një hap i parkritik drejt bërjes së këtij planeti një shtëpi të përshtatshme për njerëzit. Ai do të çlironte ujin që është i ngrirë në kapakët polar të akullit nën sipërfaqen e planetit dhe do ta bënte Marsin një vend më të përshtatshëm për bujqësi. Megjithatë, njerëzimi ka ende një rrugë të gjatë për të bërë përpara se të mund të kolonizojë planetin e kuq. Edhe me këtë atmosferë të re, njerëzit ende nuk do të ishin në gjendje të merrnin frymë në Mars, sepse ajri nuk përmban oksigjen të mjaftueshëm. Gjithashtu presioni i ajrit është 150 herë më i mirë se në tokë, gjë që do të shkaktonte vlimin e gjakut të njerëzit.